Anëtari misionit të Parlamentit e Europian, Andreas Shieder, deklaroj se të tjelatët të kërminisës Arna Bërnabish për taja surme që shërake dhe desiformata. Nëse në Serbi të të kishtë e medje të lidha, nëse qeveria të të përndalon dhe pare dhe të të fronde kushët të parabarda për pjesë në zgjedhje. Në asë të të, të kishtë i në vetë i diskutoni këto gjera, ka thënë Andreas Shieder në redinë social IK. Si shkroja i në që të mere me pretendimet të shumë për presurin e votuazve, bljerin e votëve dhe shkilin e fshetsis në votimit. Medit e një dhe përfqirë në presidetit në fushat, kërëminisë e Bërnabi shvendot se nasur me neve, vëzhgësve dhe ndërkomtarë se përbojmë punën tonë. Nësë është këqmimi që duhet parguar për më shumë demokracinë në Serbi, atër e shpesu që autoritetet tani të të gjendit i kushtoj vëmenje këtë tyre pretendimeve, dhe se të të kemi një reagim adekuat nga autoritetet në veqët të shpikin akuzat të reja për bëhen, dhe hyrinë në thotë Andrea Shjeder.